Përbërësit që na nevojiten për përgatitjen e këtij syfyri të shëndetshëm që nuk shtoni peshë nëse konsumoni janë 1 mollë e madhe jeshile, 3 hurma, 9 bajame, 3 lugë gjelle me tërshër dhe 1 gotë 200 ml shem me qumë 0,9% me yndyrë më të vogël që ekziston. Morim në fillim mollën dhe e coptojmë. Morim një blender, na duhet ku ta përgatisim këtë syfyr të shpejt dhe mollën e prejmë në copsa të vogla dhe kalojmë direkt në blender, nuk ka nevojë që mollës të largohet lëvorët. Nuk ka nevojë që mollës të largohet lëvorja. Në blender shtojmë bajamët, hurmat, tërshërën. Nëse keni një blender më të madh do ishte më mirë, dhe qumshtin. Pasi gjithë përbërësit i kam shtuar në blender, atëherë do i bluaj mirë. Kam bluar masën mirë, tash do e kaloj në pjatën për servim. Vërtet është dhe i shijshëm, nuk shtoni peshë, ju mban të ngopur gjithë ditën. Dhe syfyri është gati, ja si duket masa, vërtet ka dalë shumë mirë, mbi të gjitha është dhe shijshme, një syfyr i shëndetshëm, me cilin nuk do shtoni në peshë, ju ma të ngopur për gjithë ditën, me ushqim, plot energji. Besoj si u ka pëlqyer motra dashura mënyra se si përgatis unë syfyr të shpejt, me të cilin nuk do shtoni peshë. Gjithë ju që e përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë, ju faleminderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komente të bukura. Gjithë ju që shikoni për herën e parë këtë video, ju lutem të abononi për receta të reja. Zoti ju pranoft ditën e agjerimit dhe lutjet mirëmbëjtje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.